Dy rekorde janë vendos mbram e lidhet ngusht të dyjat me Albën. Na pëlqej neve, a s'na pëlqej neve, Alba ka arri që pa zarf me nxjerr pi shtëpisë një banor, pra mrena këtij edicioni rekordi i parë e qet Alba Fjollën në atë pozicion, tani a është mirë, a është keq, këtë jo tjetër diskutim, po e nxjerr pi shtëpisë pa zarf Fjollën. Rekordi i dytë, me daljen e Fjollës, e cila duket që ka dalë për shkak të Albës, Big Brother VIP Kosova 4 bëhet edicioni i parë që mas shumë ti banori ka nik. Iqballe Huduti, Mentor Haziri, Sasa Hoda, Linda Rej, edhe Fjolla Morina, kështu që 5 banor kanë ik prej edicionit, duke u bërë edicioni me mas shumë ti ike për këti reality show, e lidhen dy rekordet ngusht që kjo si ka qitë të pestit, po me që kjo Fjolla ka dale pesta për shkak të Albës, lidhet ngusht me Albën, pra dy rekorde mrena një edicionit Alba, na pëlqej neve as na pëlqej, bravo i koft.